Më 15 shkurt në prag të 10 vjetorit të shënimit të pavarësisë së Kosovës, Komuna e Ferizajt ndan çmimin Finesa. Drejtoria Kulturës, Rinisë dhe Sportit tashmë ka themeluar edhe Këshillin Organizativ për Zgjedhjen e Artistit të vitit 2017. Drejtoresha Xhemile Murati Shabani tregon për bërjen e Këshillit, ndërsa bën me dije se konkursi mbetet i hapur deri më 9 shkurt. Këshilli përbëhet nga kori dhe orkestra e qytetit, është ishfituesja e çmimit Finesa e vitit 2016, klubi gazetarve Aki Braha Ferizaj, po ashtu prej shoqërisë civile, shkolla e muzikës Qesk Zadeja, e kemi shoqatën artistëve figurativ Zef Kolombi, ansambli këngëve dhe valëve Kastriotisi dhe klubi letrar Derada. Koordinator të krejt kësaj punës i menaxhuese do të jetë Drejtoria për Kulturën dhe Sport, konkretisht nga Drejtoria, po ashtu edhe nga udhëheqësi i sektorit të kulturës. Konkursi është i hapur deri me datën 9 shkurt. Të drejtë konkurimi kanë të gjithë personalitetet që veprojnë komunën e Ferizajt me dosjet e tyre, por mund të jenë edhe emra të propozuar nga ndonjë subjekt kulturor apo njës të fushës. Edhe njëri nga antarët e këshillit organizativ Gjevdet Shabani që përfaqëson ansamblin e këngëve dhe valëve Kastriotët, thotë se do të punojnë në mënyrë profesionale që çmimit të ndahet ndonjë personaliteti të merituar. Ne përmes këtij konkursi ju kemi mundësu të gjithë krijuesve të artit, po edhe të fushave tjera të muzikës dhe të pikturës dhe krijuesve të tjerë që do të paraqiten përmes aplikimit që të jenë artist të vitit ose fitus të çmimit Finesa. Ne me këtë on të këti konkursi ju kemi mundësu të gjithve, por kemi bërë në këtë vetë edhe një mundësi tjetër që të përpozum mund të jenë edhe prej subjekteve kulturore të cilat veprojnë në Ferizaj, me qëllim që të jipët mundësia edhe një kategori tjetër që vlerësojnë institucionet përkatëse se ka avon kontribut gjatë vitit 2017. Mendoj se kjo është një mrekulli që po çdo vit i ndjermi krijuesit e fushave të kulturës, të artit, pikturës, të muzikës, si emra që kanë kontribuar për vitin 2017. E drejtoresha e kulturës Xhemile Murati Shabani sqaron se ndarja e çmimit Finesa është e përcaktuar me një rregullore të kuvendit. Çmimi Finesa u jepet krijuesve të dalluar të cilët arrinë suksese të posaçme, që mund të merren si model kreativiteti artistik në fushën e letërsisë, muzikës, pikturës, skulpturës, teatrit, filmit, arkitekturës apo lëmenjeve të tjerë të artit. Do të thonë të gjithë artistët që veprojnë në komunën e Ferizajt mund t'ju jepet ky çmim Finesa, i cili është i përcaktuar edhe në rregulloren për dhënien e dekoratave. Mirë po, në nenin 10 është i përcaktuar ky çmim, po ashtu pika 6 e këtij neni e përcakton se varësisht nga konkurrenca çmimi mund të jepet edhe më shumë se një personi. Çmimi Finesa po vlerësohet një stimulim për artistët, letrarët e të tjerë talentë të fushave të ndryshme. Mendoj se kjo është një përpjekje për të stimuluar, nga se krijuesit shpirtëror artistik është vështirë të i kompenzojnë në mënyrën të cilën e meritojnë, por mendoj se kjo është një mundësi që ta dallojmë si të veçantë prej të gjithë krijuesve, sepse ne nuk mund t'i përfshijmë krijuesit e përgjithshëm që veprojnë në Ferizaj, në fushën e artit e kulturës dhe si krijues të veprave të ndryshme e që Ferizaj dallohet me këtë, sepse thuaj se për çdo vit dalin një numër i madh i krijuesve me vepra të botuara, por mendoj se është një nder i veçantë që e veqojmë. Por duke veçuar dhe duke stimuluar me një mjete modeste, dhe thot e obligojmë që ajtë vazhdoj me kryime në fushën e artit dhe të kulturës. Vitin e shkuar, Komuna e Ferizajt me çmimin Finesa ka nderuar shkrimtarin e mirënjohur shqiptar Ismail Kadare. Ky çmimi është ndarë Kadares për kontributin e tij në fushën e letërsisë.